Partia Demokratike ka cilësuar raportin final të OSB-u dir për zgjedhjet lokale si një dëshmi të farsës elektorale të 14 majit që fakton denoncimet e tyre të vazhdueshme. Në një dalje për mediat nga Selia Blu, sekretari për çështjet ligjore dhe zgjedhore në Partinë Demokratike Ivi Kaso, deklaroi se raporti vërteton që zgjedhjet vendore nuk ishin të lira, pasi në çdo faqe theksohet blerja e votës, intimidimi votuesve, përdorimi i administratës, resurseve shtetërore dhe bashkëpunimi me krimin nga majoranca. Partia Demokratike përshëndet raportin final të OSB-ODIR për zgjedhjet e 14 majit, i cili në shumicën e pikave konkluzive përputhej me gjetjet tona të parashtruara edhe në librin e zi të farsës zgjedhore të 14 majit. Raporti fundit i OSB-ODIR është më i ziu në 30 vjet. Thekson se qeveria ka abuzuar masivisht me pushtetin dhe burimet shtetërore në favor të kandidatëve të saj, duke prishur barazin e garës që kërkojnë standardet e OSB-s. Raporti denoncon publikisht terrorin e ushtruar ndaj zgjedhësve në forma të ndryshme antiligjore presioni. Përgjegjësi për plaçkitjen dhe manipulimin e tyre është Edi Rama me bandat e tij. Kaso i bëri thirrje SPAK të hetoj farsën elektorale të 14 majit, duke kujtuar se ky ishte edhe rekomandimi kryesor i raportit OSB-ODIR. Partia Demokratike e përsërit thirrjen e OSB-ODIR që zgjedhjet të hetohen dhe i kërkon SPAK të nisë menjëherë punën për zbardhjen e farsës zgjedhore, përfshirjen në zgjedhjet e krimit, shndrimin e shtetit në vegël të partisë në pushtet, përdorimin si furçë elektorale të policisë së shtetit, mos garantimin e fshehtësisë votës, intimidimin e votuesve, pensionet, rrogat dhe punësimet elektorale janë tashmë gjërat dëshmuara prej të gjithve. Kaso mbylli deklaratën e tij duke theksuar se pas zgjedhjeve të lira nuk mund të ketë zgjidhje.